Pas puthjes së Ilirit me Arjolën, reagon bashkëshortja. Si portalet bën ish banoren e Big Brother për gruat të Ilirit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nga një provë e dhënë nga Big Brother VIP Albania, Arjola Demiri dhe Ilir Shaqirit kanë shkëmbyer një puthje mes tyre. Dyshja kanë realizuar një pjesë të një filmi ku Arjola dhe Iliri në fund duhej të puthëshin, por nuk mjaftoi ajo që u dha brenda shtëpisë, dyshja kanë shkëmbyer puthje edhe në dhomën e rrëfimit. Videoja është bërë virale në rrjetet sociale, ku me ta ndodhej edhe Donaldi me Benjadën. Ata të dy habiten nga ajo çfarë shohin me sytë e tyre. Pasi pamja u bën virale, ka reaguar bashkëshortja Ilirit. Kështu u publikua në media, por në fakt, deklarata është e Fiorentinës, ish banores së edicioneve të shkuara të Big Brother. Ajo ka qenë ftuar në emision ku ka folur lidhur me këtë temë. Ishte një rol dhe njerëzit duhet ta marrin më me sportivitet pjesën e roleve që bëjnë aktrim, është puthje për momentin. Kam parë një koment të një blogeri, se di nëse mund të them emrin Olti Curri që kush do të vi tani që u puth me Arjolën. Nuk besoj të vi një ri ose të ndodhi ndonjë gjë, sepse ishte vetëm një aktrim, ka thënë ajo.